disa prej tyre e kanë mohuar. Dhe mendon njeriu vetëm se kur e mohon një diçka e ka hek barrën e asaj. Apo? Qafira shpesh mendon e thot, a diçka unë si besoj Zotin. Ai mendon i mjeri se o shkarku prej kita barra. Thot, qka unë e barë? Thot, ju falnë o shka i besoni, unë s'besoj. Apo? A mundet kjo vetëm mush, për shembull. Se çka kuptojnë ma tjetër. Për shembull, tash jemi tu hin vjesht. E pelojnë verën mas. Njani thot, unë nuk e besoj se da tu hin vjesht. A mundet ki mu shman pi natyre s'ka e bje vjeshta? A mundet shme than, njani thot, unë s'besoj vjesht. Nuk s'besoj vjesht. A mundet ki me dal pi ftoftit vjeshtës? Njani thot, s'besoj në dimër. Nuk shme s'me besu në dimër. Por pasohja të dimët kimi bajt. E bo, besove s'besove, janë tisa lishe s'da të madhin me veti. Thot që i khusandimje, dikush e mohon Zotin. Dhe ajme nëse të e mohue, u shimu, zakonisht e akiretit, vëse këta e lidhe. Zakonisht atë i sa, dhe shka zbesoj, dhe shka akiret. Dhe të tigraj kësa i dunjaja. Kujton që lirohet për akiretit. Ja bo, si ku njëre për o gjallarve, kure pisin, i thot, edhe kjo ka arë nga Aliju, radiallahu anë, dhe për nëzisë se transmitimi është dhe mani diskutuar, i ka thonë Alijut, radiallahu anë, së është kjo e vërtej që ka thonë atina, por i ka thonë o gjallarve tjetë. Çka do të thëjë musliman keç keç ka i kinë dhënë pi munit e tut ju Allahit të xhenemi të xhenetit. Çka nëse këtu ka muhabet kot? Çka kanë vërtet? E vërtet akon që s'ka pas sigurisht ateist. Hasha më kella. Apo ti ti si është përgjigj? Një të përgjigj që kanë marrë pi Alijut, ta transmetuar, është diskutuar. Çfarë ka thonë? Ka thonë atë kur gjë hiç. Nuk hupi kur gjë. Ka thonë po çka nëse ose unë si po thonë? Dhe bon, supozo e kështu dhe zërë. Besimtari u munu, tu fale, jep zeqatet, tu t'ju haramit. Edhe supozimisht që s'ndodhë kura jo. S'ka me ndodhë kura jo, akireti është. Na në akiret dhe zë përdit e në du përcit, këta ka dak. E lusë për Allah, unë që Allah në mërë me moshirën e tina, ja rabbel alemin. E qka ndodhë dhe zërë, muslimani nëse thot dikush, që, i mjeri ki u lodhë ke, a tje s'ka kur gjo. A hub di shka muslimani, në gjithë se na nuk ndërtojnë, o kështu mesejnë dhe zërë. Nëse na kena bindje. A u diçka jo, çka? Ka gjetë qëtësin namaz, ka gjetë qëtësin agjerim, ka gjetë qëtësin nuk i lanë haramët, ka lanë sinajër, ka lanë vrasjen, ka lanë fjallë të liga. Që ka hup? Që ka hup që gjithë? Që u gurë gjo? Abo, e mirë, e çka nëse o që ishtojnë a musliman? Abo, atar kush në zjerë për zjarit Allahu gjeluara? Andaj Allahu te bare kjo të alavizat në zjarë, do t'ju thot banor dhe zjarit, po shka këtëshimive të moja që e kanë pas, Dhuko, shijaj. Mos e dikush kur thot, qëmon, ki po të nga thonë, ajtë se më gjenë mu dita. Këtë për njëzë e ka. Pasaj dhe me thonë, ha, ardhë. Dhe zërë, Allahu që është më i lartë. Por do t'ju thot plot për e paganëve, dhe mos besimtarë dhe në zjarë, shijaj. Se nuk e besoj. A disa e fështirë është ajo ditë? A disa e fështirë është ajo ditë? Që ti mirë është logari, pa e prit logari. Se ke menu që kemi morë logari.